Ne veç se po zbatojmë një ligj nga periudha para 13 vjetëve dhe më në fund po zbatohet ligji, do të bëjmë inkorporimin e të gjitha strukturave të cilët janë në sistemin e shëndetësisë dhe të arsimit. Ju e dini që strukturat të tjera ilegale të Serbisë, sikurse ato të sigurisë, pastaj të financave, të administrimit, nuk ekzistojnë më në Republikën e Kosovës, kanë ngelur edhe arsimi e shëndetësia, ato do t'i inkorporojmë, por që ta bëjmë këtë, është e domosdoshme që një herë të kemi listën e të gjithë mësimdhënësve, të gjithë mjekëve, infermierëve, të cilët punojnë në këto struktura në sistemin arsimor. Ne nuk dëshirojmë që pacientët serb të ngelen pa trajtim shëndetësor, ne nuk dëshirojmë që nxënësit serb të ngelen pa mësim, por kjo duhet të bëhet në mënyrë legale. E në mënyrë legale do të thotë përbrenda kushtetutshmërisë dhe ligjshmërisë së Republikës Kosovës dhe në këtë aspekt po punojmë, duke dhënë edhe një dritare 12 mujore, përkatësisht 3 mujore për qëndrim, pastaj për punë dhe për pajisje me dokumentet Republikës Kosovës.